Po ju, edhe shumë ju, se kum pas burrin Sloveni, vjehrrini kum pas, edhe ata më kanë përkrah, më kanë nimu, mirë. Ju tash s'e di, na atëherë kena kalu mirë, tash s'po di, tash ta t'rit, shka pe di. Dikush parazit dhe dikush ju. Se unë e kam gurbet, kur po vje për 2 javë ditë, po se i kum pas blesht e gurbet e kam. Po normal, mungon, po ka një herë në 3-4 muaj, ka një herë dy herë në vit, që s'ka mal burri vyn gjithë, po që ka unë aja shtyllë shtëpisë sonë gjithë herë, po tash ka me bë. Valla jo s'jem kanë. I lut vjet, po që s'jem shku se kam virë. Për ka që kem? Bllacës. Për Bllacës. Po. A ndërgon, a je non? Po. A ke sa fëmijë ke? Një djalë e katër vajza. Katër vajza. Po. Djalin e pas ke për hasret. Po. A sa vetë ka ardhë djali mas vajza? Mas tri vajzave. Mas tri vajzave. Po. A u të shqiptar që qysh një djalë që du të me pas? Ja, po, valla veç edhe vajzat mira bëll janë. Kush po bëjnë ma shumë? Vajzat, a djemë? Një herë të martun se kam hala s'pe di veç, edhe djalin e kam të mirë, veç edhe vajzat i kam shumë të mira. A e gëzu ma shumë për djalin, a për vajzat? Ju valloj për çikën e madhe, ma shumë. Ma shumë. Po. Se thënë këmija e parë ma shumë gëzohen. Tani ai normal, tani për krejt në ren, veç për vajzën e parë ma shumë. A të ka vënë e burë person që një djalë të nevojë gjithësisht? Ja, a. Ju, valla. Pëlqen. Ju ti be, ja, a. Veç atë kur na ka kua që e kena, që ka linë se ju. Pse do të me pas një djalë shqiptar gjithësisht? Po që ashtu si tradite shqiptarit, demek, me gëzu shpijën, me gëzu çka pasunien, që kjo është ma shumë ti. Po pse mas me gëzu dhe vajza, njët fëmijë është. Po që ashtu është ai tash që ke kohë që ka ardhur dhe vajza bile ma mirë, shka, po të një hera ka që ke kohë. Për shembull vajza tua i pasi katër. A e kishin ndajt një jetë si djalit? Pasunin? Valla po, Kishe pas qef. Po, valla, edhe djali thet, edhe djali qatë mene ka. Jo, o, pas këtë Po. djali. Për veti, si me pas Po, qef. ja po, Djali është edhe ai pajtimit që më janë pasunin. ja po, gjithë thet, edhe motra më vdos, nuk ka keq, mira. Jo gjithë djemtë e kanë këto. E pas këtë djalin. Ja, djalin e kam, po edhe këta të shkollum tash ma ndryshe, po janë tash djem të ri. E të njëjtë ma ndryshe. Po e ka qenë një vajzë, mja marr pasurinë e prindëve tani te vllaznia pak problem. Ja, valla, jo, djali jam ju, se ka ato, atë mene. Djali jam thotë edhe motra më dhon s'o keq. A do bërë sa ki pas vështirë mi rrit gjithë çdo fëmijë që ki pas. Po ju, edhe shumë ju, se kum pas burrin Sloveni, vjehrrini kum pas. Edhe ata më kanë përkrah, më kanë nimu, mirë. Po pëlqen e pas pas ndihmë. Po, ja po. Me bashkëshortin që jeni njoftu. Me mësit, mësit, a? para 34 vjetë. Ko që shumë herë. Ja, po. A kanë qenë më të mira me mësit që të njohjet se tash. Vallaj, tash s'po di çka me thonë. Tash ka të nish po dohen, që ato fejun, që ato dohen, tash se cili s'po di çka me thonë për veti, tash shka po bojnë për veti. A kanë qenë tash një ma shumë, a, do të thonë më të mira me mësit se që tash. Po ty be tash se di, na atëherë kena kalu mirë, tash s'po di, tash ta të rrit, shka pe di. Dikush mirë, dikush, shka po di, s'po di shka me thonë, ta të rrit, dikush parazit dhe dikush ju. Çka s'po të pëlqen të çizet e reja, çka s'po parazitën. Pa apet ma mirë me ku është. Veç fëmijës me lanë, a se tani shumë keq që po banë me fëmijë e lanë, që ke ma keq, a? Se tash so jeta që ka hona ja merr fon, ja me duru gjithë, tash nuk o kuha mo. Të një herë na ka ardhur pak ma marrë, pak ma keq. Ja të ka keq dikush, tash mos e kanë problem. Se tash s'po durojnë edhe ma shumë domethënë shumica e të rinjve. Po tash s'durojnë, se tash za shkolla, puna, janë pa varne. E na të një hera na ka orë marrë, na ka orë keq, hajtë mos më korit. Edhe tash varet një e njerit, edhe të një ka pos kësi sene. Po tash pak ma si qare ka ndalë, edhe pak ma shumë. A kanë qenë burrat ma të vështirë ma herë se tash. Po ty be s'po di shka me thonë, na është edhe ma qëtire në kanë. Unë për veti kum kalu mirë, tash s'po di shka me thonë për ti tërkancë. Do po s'ka prish kur ty. Jo, mirë kena kalu na. As të sa ke prish. Ju, valla. Edhe apet prapë s'ja prish, as ma prish. Po pëlqen. A dini, që shme thoni, na ron dakord njëni me tjetrin, jem. Po me kalu dakord mirë, diçka çka duhet sipas teje. Po, fjalë të përbashkëta mi bon. Ai, që me thonë, ti me ngu burrin, burri me ngu grunë, që kjo është? Tani, që me thonë, kur bin dy dakord, a e që kjo është? Çka është jeta e Që kjo jeta e lumtur? Se unë e kam gurbet, kur po vje për 2 javë ditë, A gurbet e pas burrit, a? po se i kum pas blesht e gurbet e kam. Po sa po të mungon që s'e ki më. Po, normal, mungon, po ta shka me Je bojnë. shpesh në ditu? Vallaj, ka një herë në 3-4 muaj, ka një herë dy herë në vetë, që s'ka punë. Ko gja shumë. Sa be ki problem që s'pe ki afër këtu. Po tash i na mësu. I na mësu. Ma shumë pleqni se t'rit vinë burri. Jo, po, normal burri vinë gjithë, po, që ka unë aja shtyllë shpi son gjithë herë, po, ta shka me bon, jeta ako qështu, shka me bon. Ka bona herë jashtë atje? Ju, vlla, jo, s'jem kanë. Halo. Halo. A i ke thënë, hajde me remë dhe mu të këshim që shërë jashtë? Ju, vlla, më ka lutë vjetë, po, që, s'jem shku, se kam vjehrrën, e s'jem Po, shku. kujdes ke për prindë Po, ti. vlla, po, vjehrrën e kam. Sa kujdesesh për prindë? Ja, vlla, po, e, që 30 vjetë, që 33 vjetë me ta jam, me vjehrri. Ja, ja, po, veç edhe vjehrrin i kom pas të mirë, ta. Vjehrri më ka dek para 6 vjetë, qështu. Edhe ti respektoj ke. Po, tash të mija nëpër shkolla krejt, tash veç me vjehrrën të ditën, me punë të shpisë, qështu. E pas këtë mirë. Ja, ja, po, ja, vjehrrën e kam të mirë, po, valla, ja, tybe, po. Dol mal punë nu se që po thot mirë për Ja, vjera. ja, tybe, po, ja, mirë, valla, ja, se jo që veç me tha para kamerës, po jo, tybe mirë kena kalu shumë. Që e kështë thot gjithë grave në fund një mesazh në shio. Po, sa ma me qu ma mirë, me respektu, sa ma shumë respekt ma mirë, a. Se shka, sot për nesër, pse njeri s'pe din sa për nera, sa po jetena, shka po bëhet, po që ka ma, sa me ka ma mirë, qash ma mirë, a, sa fjalë ma të mira ma mirë, a. E që shto ma shumë s'po di. Zoti, të roj më të mira në jetë. Faleminderit. Faleminderit jo, shumë. Kalofshit mirë, me të Faleminderit shumë.